ko më parë dhe ka kujtimet e saj më të mira. Po, Sara, të përshëndes përsëri, të lutem na rrëfe diçka rreth eksperiencës tuaj. A më dëgjoni? Po, tani po, ju dëgjoj. Po, dësha të pyesja se unë me bashkë me burin tim, që është francez, bëm dasmën tonë tek Persigji një muaj para, me datë 7 gusht, edhe kjo që po shohim tani aktualisht është thjesht një horror. Është jena habitur shumë me këtë që po ndodh tani në Persigji, nuk e kuptoj si mund të arrij situata në këtë farfeje ose në këtë punë, duke ditë që ne para një muaji patëm ditën më të bukur të jetës tonë aty. Ishte një mrekulli, vendi ka qenë tepër i bukur, jashtëmasi i bukur, mund të jetë një nga vendet më të bukura në Europë që mund kemi parë. Edhe thjesht kur i kemi parë ato imazhin çfarë po ndodh tani aktualisht në Shqipëri, nuk e di, është thjesht merr, edhe për turistët që kanë qenë aty nuk e kuptoj si një vend si Shqipëria që do më ecë përpara, një vend që aktualisht është kandidat për në Union Europeanë, se kuptoj si mund të ecë me gjëra të tilla, me gjeste të tilla, është thjesht turp në Europë, duke ditë, unë shoh se unë jetoj në Francë, shoh çfarë thon njerëzit, si po hapet situata, është hap në gjithë Europën ky muhabet. Edhe për turistin francez nuk e kuptoj. Për shkak unë e di shumë mirë që kanë pas dhe shoqëri, kolegë të mi që kanë pas plane me ardhmë, edhe që kanë folur tepër mirë për Prestigjin, nga që ka qenë një pritje tepër madhështore, edhe nga stafi Prestigjit i falenderoj akoma së teksaj dite për dasmën që kena pas atje, se ka qenë thjesht fantastike. Edhe kjo gjë i ka ftoftë të gjithë njerëzit. Unë e di me çdo një që flas këtu, nuk e kuptojnë. Nuk e kuptojnë si mund ndodhi kjo gjë në 2022-shin, nuk kemi më diktaturë. Sara, me sa shohim, keni patur një